Politikanë shqiptar Ramon Sharadinaj festoi ditën e mërkurë, ditëlindjen. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka lindur më tre korrik të vitit 1968 në Deçan, gjersa mbush 56 vite. Ati me këtë rast i është për një dedikim special nga partneria e tij, spikerja e lajmeve Anita Muçoj Haradinaj. Ndër të tjera, çifti festoi së bashku edhe për vjetorin e 21 të martesës. Faleminderit për dashurinë që ke, faleminderit për bashkëshortin dhe burin që je. Gëzuar ditëlindjen, të duam shumë. Hana, Gjini dhe Trimi, u shpreh ajo. Prezantuesi ashtoi, vazhdoi të mendoj që jam dhurata më e bukur që të ka ardhur për ditëlindje. Gëzuar për vjetorin e martesës, edhe pse më ke lodhur pak. Po hajt mo, 21 vjet edhe lodhet njeriu. Dysha kam bashkë tre fëmijë, një vajzë dhe dy djemë.